come state bene? Mirë. Opa! Edhe ti e doktor, dhe ti e doktor. Kë dua unë, për shafimin tënde? Unë dua prapë, dua dhe një tjetër, dhe një tjetër, reja, se nuk unë gopa fare. Edhe një tjetër se unë kam shok mirë shumë t'i e di. Pa! O shpirti vogël. Më ke qef mua dhe unë të kam shumë qef ty. Unë të kam gjithmonë. Edhe unë gjithmonë. Alkita, po unë të kam parë në televizor të. E si të duke me të televizor, ko fare? E unë të kam parë vetëm në Instagram të. Mirë dalë aty apo bëgjëra koti pa kuptim? Po, me dhe delë shumë mirë, delë perfekt. Ashtu, e? Ka të kemi frejtje për mua? Unë kam gjithmonë vetëja për të. Po, mi thuaj frejtjes. Mi deti ju. Opa, opa, erdi një dashuri tjetër. Opa, opa, opa. Ju dua shumë të gjithëve. Opa, pa, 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 pa. O, sa qef të kesh 10 fëmijë kur ti bën mamat e tjera. Po Sara, po Sara që lëm aty Sara po na prep, ju dua shumë. Pa mua. Çau. Nuk po ngrihem dot Ngela. Nuk po ngrihem dot të lisni. O, po ti çikesh me fuqi. Po jeni kaq të mirë. Prit, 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 hop. Kthehem kështu, çojm bukur si balerin. Të dashur miq, po ndiqni në kursin e Peter Pan, gjithçka mund të ndodhë këtu. Ej, po si, jeni kaq të mirë, ju si jeni kaq të mirë. Kështu ju ka për zoti, ha? Si ishte ju aty edhe një herë? Na habite. Tim la ime. Si e the këtë fjalë? Faleminderit. Në televizor si gangstere. Unë si gangstere. Unë vetëm me gangstere s'kam lidhje. Opa, opa, opa. Do ulen atje shpejt e shpejt tani, do vëm çik rregull tani. Do vëm pak rregull tani, u egzaltuam pak. U egzaltuam pak, na hypi vapa. Ullu më i zholi e vogël se ky mikrofon të çmendi sot, të ka lodhur shumë ky mikrofon. Opa. Jordan. Si e ke çështën o Jordan, hapen edhe një mikrofonin se nuk gjen rat Jordani, po si bëri pyetjet e veta. O Sara. U ti po se mora burrin si do po mos vet, nuk bësh e pasur. Ngel akoma pa lek, do të marrë dhe burrin, do punoj burrin, të sjedhi burri lek në shpi, të sjedhë edhe ti? Po gosat e asta nuk pesi të sjedhë lek burat, gosat e asta punojnë vetë. Do ta rregulloj Elketa. Çfarë do t'i thuash me Sara një përgjigje? Unë sjell vet lekët në shtëpi. Si vet? Pa. Po, po pa burrin si do i bësh punat? Mam, i bëj. Po bim se mami mi bëj. I bëj, po ti ti e di që gratë janë më të forta se burrat? Ai di ti. Jo. Ne rat gjë. Po gratë janë më të forta se burrat. Po burrat. Ja shkon burrat le rat. Pipa, pip ju, pip, pip. Prit, grupi, se sa me arra! Prit, se sa me arra! Ndo se mi gjëp. Po, gota nuk janë është të fëqish me tja dalin. So, të fitojnë në pasuri. Pasurit e tis mundi si janë është ligën në shpi pa burin. Hajdi të përqafoj pak, të lutam. E ti që të më përqafosh? Po prit. Prit tani, tani prit. Prit, ja ata fëmijët e tjerë janë mërzitur shumë se po flet vetëm ti dhe duhet të flasin gjithë nga pak. Dëgjoj këtu të them një gjë që ta mbash mend për gjithmonë, shikon këtu një çik në sy do më shikosh. Vajzat janë po aq të fuqishme sa burrat. Madje kanë edhe një fuqi tjetër se ata sillen në jetë fëmijët. Ato sillen në jetë djem të shkëlqyer si ti dhe vajzat shkëlqyer se të vajzat atje. Dhe ato patjetër duhet që me burrat të ndërtojnë familje të sillen në jetë jetën, por duhet të punojnë njësoj si burrat të punojnë patjetër. Zuhet burra të sjelli vetëm gjërat në shtëpi, duhet edhe gratë të punojnë dhe burra të punojnë. Kështu që mos u lodh shumë ti bësh gjërat vetëm ti në jetë. Do ta themi. Amore. O Alketa. Fole qesh, urdhëro. Po. Po ti a ke burr? Un kam burr sigurisht, kam dy fëmijë. E dy fëmijë? Po. Un punoj gjithë ditën. Gjithë ditën dhe bëj shumë punë dhe jam shumë e lumtur që në fund të ditës kam një motiv dhe fitoj me dinjitet dhe i them fëmijëve të mi që unë jam një grua e pavarur që mund të punoj dhe kam të drejta të barabarta me burrin. A punon burri? Patjetër që punojmë të dy, punojmë për të mirën e fëmijëve tanë sepse ata janë projekti më i rëndësishëm i jetës dhe duam të bëjmë dy njerëz më të mirë se ne të dy. Po, po pita. Tani ti do shkosh atje se më morë dhe mua një intervistë. Do ta lëm një intervistë në fund të Peter Panit me Alketën, më bëni të gjitha pyetjet juve. Shikoj ka fëmijë të cilët nuk më janë përgjigjur dhe nuk kanë dhënë asnjë pyetje ende. Flavio, e di që je mërzitur shumë.
Shumë lafazan jemi ne të gjithë këtu, Flavio. Tani do flasësh ti. Shh, të gjithë do flisni, të gjithë, të gjithë. Shikoj çfarë djali është ky Flavio, shikoj çfarë djali është. Do t'ja bëjmë një pyetje Sarës? Po. Jepi Flavio. O çaja. A ka bënë një poem për të çaj? Poemi në fakt më ka bërë për të çaj që herën e pas kur herën e parë kur unë e pas. Ta turp. Më ka bërë të qaj shpesh herë. Ndonjëherë më bën të qaj nga gëzimi, ndonjëherë më bën të qaj se ne vrikosem, ndonjëherë kur mërzitem. Para pak kohësh qajta sepse nuk han të bukë. Nuk han të bukë edhe unë qajta. Po kur lindi goca, si ka qenë momenti kur e pe për herë të parë? Ai ish besoj nga momentet më emocionuese në jetën e çdo gruaje që riprodhon jetën. Është një moment që unë se di më duket e kot që ta përshkruaj se e kam dëgjuar para se ta përjetoja vetë, e kam dëgjuar nga shumë mama të tjera dhe është komplet ndjesi tjetër kur e përjeton vetë. Po është, nuk e di, është. Ke pasur dikën në sallën e lindjes apo ke qenë ti dhe mjekët vetëm? Jo, kam patur Ledrin. Ka qenë Ledri, kurajoz. Po, po, po. E ka parë gjithë procesin, domethënë, dhe e ka parë. Jo, jo, ka ndonjëherë me mua të kokas. Ka parë. Jo, jo, procesin jo në detaje, jo. Po, po. Ka parë vetëm kokën. Ka jetuar momentin e ardhjes së vajzës në jetë. Shumë bukur. Ndonjëherë rin mamat, ndonjëherë rin partnerët. Dua ca pyetje të bukura nga Irina. Po. Okej. O Sara, a të ka bërtitur ndonjëherë ty Ledri për foto që ke postuar? Jo. Mua më bërtet mami për fotot kur postoj. Kur postoj foto me rrugë banjo, është telefonata par mami. Çfarë ke postuar ashtu më vajs? Vetëm mami më bërtet. Asnjëri tjetër. Mirë, po pse nuk keni postuar me foto të tretë ti, ti vajza jote dhe Ledri? Po, kur kemi bërë foto bashkë, kemi postuar. Kot e fundit nuk kemi bërë foto bashkë, prandaj kemi postuar. O Sara, a të mërë të malin për mamin dhe për babin që i keni Gjermani? Po, më mërë shumë, më mërë po shumë. Po ku e lënë vajzën ku din me shoqën në parti? Po, si që ta është më për para, unë kam shumë familjarë që më ndimojnë me pojnë. Kur është mami me babin tim këtu të mami dhe babim, të prindrit e Ledrit, jemi shumë njërës që mund të kujdesemi për pojnë, kështu që nuk është problem fare ajo pjesë. Okej, okay. A mund të ta them diçka të veshi? Po. Mund të shkoj atë këta? Pa tjetër. Po vetëm se si duam në veshë, duam me mikrofon këto pytje okay. Tuaja. A ke fshin një tatuar? Pa? Shpër të ti. Jordan, Jordan do t'i bësh pytjet në fund, basi të mbaron kalamajt e tjerë se ka shumë fëmijë që s'kan bërë pytje, tani e ke radhën ti. Çfarë është ajo Sara që po i tregon? Ka qenë një tatuazh që un jam duke fshir. Çfarë tatuazhi është ai? Un jam duke fshir sepse ka qenë një tatuazh që un e kam bër kur kam qenë 17 vjeç. Ka qenë një L që un e kam bër për mamin edhe për babin tim. Por kam qenë 17 vjeç, kam qenë shumë e re. Dhe sot që jam 31 vjeç. Po më vin më.